aktivitete si ky e shumë të tjerë do t'i organizojnë në qendrën e tyre të re. Këta të rinë mbushtrias nga e mërkura do t'ken hapsirën e veçantë të cilën ua mundësoj Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit. 250.000 euro janë investuar për këtë qendër rinore e cila sipas ministrit Kujtim Gashi do t'jetë shtëpia e dytë për të gjithë rininë dhe qytetarët e tjerë të mbushtrisë. Është një prej investimeve më të rëndësishme në kuadrët e departamentit të rinisë për faktin se sot kemi mundësi që tri vetan të cilët me shumë ide, me kreativitet, me përkushtim dhe me angazhim të madh janë duke zhvillu shumë program rinore. Edhe kryetari i mbushtrisë Gjafer Tahiri u nda i kënaqur nga ky hap i ministrisë. Ky është objekt i rinisë së mbushtrisë, kjo është shtëpia e të rinjve të mbushtrisë, do të jetë në shërbim të të rinjve të mbushtrisë, në shërbim të aktiviteteve të tyre, në shërbim të mbështetjes organizatave rinore të trinjeve pa asnjë dallim. Vetë ata të cilët përfituan nga ky projekt treguan se aktivitetet e tyre kishin mundësi të mbanin vetëm në ambientet e kafeve të qytetit. Kuvendi i trinjeve të mbushtrisë ka planin një veçor, po deri tash nuk kemi pasur ato hapësira të nevojshme për realizimin e tyre, për shkak të mos hapësirave të nevojshme siç ka qenë mungesa e qendrës rinore. Gjatë kësaj ngjarjeje, Ministri i Kulturës njoftoi se gjatë vitit të ardhshëm do ta implementoj programin Fondi Rinor, i cili do t'i përkrahë të gjitha projektet e rinisë.